Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Si fillim uroj për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen një vit sa më të mbar, të paqë, një vit i suksesshëm për të gjithë ju. Ne do të jemi bashkë duke nisur nga sot e përgjatë gjithë vitit në transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17 deri në orën 20 e do të kemi në fokus zhvillimet kryesore, por sigurisht duke i përcjellë ato edhe përmes analizave me të ftuarit në studio. Gjatë ditës së sotme, një nga zhvillimet që ka marrë vëmendje në këto ditë të para të vitit 2024, kur ende shumica duke në ende pushim, është të kërkesa që kanë bërë avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha, të cilët kanë ankimuar vendimin e gjyqtare Sirena Gjoka dhënë ndaj zotit Berisha, bëhet fjalë për arrestin e shtëpisë. Ata kanë kërkuar shfuqizim të masës së arrestit për zotin Berisha, i cili dyshohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë në bashkëpunim. Kërkesa në apel pritet të merret në shqyrtim nga gjyqtarja Iliriana Uldashi, e cila është gjyqtarja e hetimit paraprak dhe kujtojmë që kjo gjyqtare ndryshoi masën e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpie për dhëndrin e zotit Berisha, Jamar Bërmaltezi. Edhe sot është bërë me dije se do të ketë një protest pikërisht për para palatit zotit Berisha, i cili është në gjendje arresti, në fakt që nga data 30 dhjetor ka pasur disa protesta radhasi nga mbështetës të tij. Do të diskutojmë në këtë pjesë të parë, kam kënaqësinë të kem në studio ish-drejtuesin e policisë zotin Shemsi Prenci. Mirëseerdhët. Mirë se u gjeta dhe gëzuar për shumë vit. Për gjithë shqiptarët. Një vit i mbar urojmë zoti Prenci. Mbrojtja e ka mbështetur në dy pika kryesore kërkesën, pra ankimimin në apel. Nuk ekzistojnë kushtet për ta rënduar masën e sigurisë nga detyrim paraqitje në arrest shtëpie dhe pika e dytë lidhet me gjyqtaren Irena Gjoka. Sipas mbrojtjes, kjo e fundit është në konflikt interesi. Do të konsiderohet si mendoni? Së pari duhet të jo të pranojmë, po të shpreh opinionin tim dhe vlerësimin tim në raport me të drejtën dhe përgjegjësinë për një vepër penale që çështja e Berishës e trumpetuar me të madhe në fund vitin 2023, ishte një shashk, një zhurm e madhe, e kurdisur nga politika dhe unë jam i bindur që se ka bërë drejtësia. Jo, nuk e prisni të fakt, ne kemi diskutuar në ditët e fundit të 2023. Nuk e kam pritur për... Nuk prisni një masë të tillë sigurie. Shiko, masa e sigurisë e Berishës unë insistua për të dhënë për shkak të kundërshtimit të masës tjetër shtrënguese që kishte të bënte me ndalimin për të rrugtuar jashtë shtetit, dhe me detyrimin e paraqitjes. Nuk u paraqit në tre të hëna. Pra, kjo pastaj nxiti organet e reja të drejtësisë për të mbrojtur me të drejtë, për të mbrojtur organet gjyqësore, sepse askush s'ka të drejtë të kundërshtojë. Pavarësisht se Berisha dhe avokatët e tyre kanë argumentuar se më së shumti duhet mbrojtur kushtetuta dhe jo Berisha. Dhe në këtë kontekst mundet dhe duhet pranuar që edhe Berisha me avokatët kishin të drejtën pasi u procedua pa i marrë leje parlamentit për masën e parë të privimit të lirisë ose të kufizimit të lirisë, siç është ajo e ndalimit për të rrugtuar jashtë shtetit dhe detyrimit paraqitjes. Por gjithsesi kur dhe askush nuk mund të mendojë që ka prova për të ashpërsuar masën ndaj Berishës, sepse Berisha në lidhje me veprën për cilën akuzohet, nuk ka në dorë asgjë për të prishur apo të cënuar provat. Dhe për këtë besoj që çdo jurist në Shqipëri, por në mënyrë të veçantë organi i SPAK-ut dhe gjykatë GKK-oja janë të ndërgjegjshëm që Berisha nuk ka mundësi të ndërhyjë të cënoj provat. Ndaj edhe me të drejtë, pasi ata e kanë realizuar atë kërkesë ligjore pas kundërshtimit të Berishës dhe e quan në arrest në shtëpi, tashmë jam i bindur që organet e tjera të gjykatës së apelit dhe nesër, nëse nuk ndodh në apel në gjykatën e lartë, Berishës do të hiqet masa e sigurisë, arrest në shtëpi, edhe do të ndiqet në gjendje të lirë ose në detyrim paraqitje, sepse... Gjithmonë nëse nuk e thyen dhe arrestin e shtëpisë, sepse ka dalë në një komunikim me prestigjiozën gjermane Bild, normalisht si pas masës së sigurisë nuk do duhet të komunikoj me persona që i ka jashtë familjes. Nuk duhet të komunikoj drejt për zdrejt. Se nuk është e parandaluar që të komunikojsh me rritet sociale dhe me mediat, se parashiko ligji. Nuk e ka parashikuar. Edhe për çfarë nuk e parashikon ligji, nuk përgjigjet penalisht Berisha. Unë të thash që të shkuarit deri në këtë mas
është dirigjuar nga politika, nga e majta, sepse po të shikosh, shiko duhet parë në tërsi situata politike në Shqipëri. Herë shprehemi edhe ne, shprehemi që çështja e Berishës është e dirigjuar, në krahun tjetër themi që organi i SPAK-ut dhe i GKO-s kanë të drejtë. Faktikisht një farë dirigjimi i çështjes Berisha është me regji, duhet kuptuar që është me regji, sepse është e pamundur që të ndodhi në prag festat e vitit të ri, edhe çështja e Berishës edhe çështja e djalit Berishës. Dhe kjo e ka një regji të caktuar për të bërë zhurmë, sepse Shqipëria është provuar dhe është vërtetuar që shteti më i korruptuar, qeveria më e korruptuar në Ballkan, nuk po shfutemi me larg se Ballkani, pra nuk akuzohet qeveria Kosovës, nuk akuzohet qeveria Malitzi, nuk akuzohet qeveria në Serbi, nuk akuzohet Malitzi më shumë se në Shqipëri, me aferat korruptive të koncesioneve dhe tendrave. Por, çështja Berisha është një tymnaj, një zhurmuse për të larguar vëmendjen e opinionit publik. Unë dëgjova sot... Po nëse shohim nga krahu tjetër, është më i madh numri i personave të ndjekur penalisht, në gjendje arresti, një numër i konsiderueshëm kryebashkiakësh, ish ministrash, zëvendës kryeministi në rrati... Kjo nuk matet me numra, kjo matet me sensibilitet. Për të shkuar të kajo që thonë ju, të këndikimi, nëse do të ketë ndikim, do të kishtë ruajtur të tijet. Të lutëm, askush nuk do merët, po që se dhe kapi një ish minister, sepse është edhe zoti Mediu në hetim. është Mediu në hetim për qështjen e Gërdecit. Veqa i dhe në ditët e fundit të vitit ka pasur shumë zhvillim, për kontrol në banese dhe sekuestrimin e telefonësh. Por, masa e sigurisë së rrethit shtëpie, e ish kryeministit dhe ish presidentit, njeriu të vetëm shqiptar që është pritur me topa në Amerikë, me të shtëna topash, jep impakt sidomos të po themi 25% e popullsisë shqiptare e mban të mbërthyrë në ankth opinionin publik në raport që çfarë po bëhet me Berishën. Askush nuk shqetësohet se çfarë po bëhet me Beqën, se Beqja faktikisht duhet kishte shkuar në burg, pra aq sa është provuar duhet kishte shkuar për çështjen e parë, për çështjen e sterilizimit, ndërsa për Beqën tani është kalvari i implikimit në vëmendari korruptive me fondet e Bashkimit Evropian, që i ka vendosur edhe atë emrin sa SPAK, që afrohet me SPAK-un, faktikisht du t'i bëj pak përshtypje edhe SPAK-ut, edhe sa SPAK-un. Edhe kalimi i disa pagesave të lokalet e Beqës, pra të rëgohet që është ngritur një sistem korruptiv me fondet e shtetit shqiptar, ku gjithë organet e qeverisës Shqipëris, ma dje dhe gjyqësori, ma dje dhe SPAK-u, kanë shkuar, kanë drekuar të lokali i Beqës, duke paguar faturat, e kupton. Pra, Beqëja, Ilir Beqëja është provuar tashmë se është një gangrene korupcionit në Shqipëri. Atë që ka bërë me fondet e shtetit, atë ka bërë dhe me fondet e Bashkimit Evropian, atë ka bërë dhe me lokalin e ty, duke mbledhur fondet e shtetit në formën e grumullimit të taksave, pra të gjithë organeve qeverisjes. Mu me bëri përshtypi diçka tjetër sot. Edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, edhe kryeparlamentari i Kosovës, Kunjufsja, deklaruan që mundet që Kosova të shkojnë zgjedhjet parakoshme. Pra, Kosova në pikpamje të tronditjes, të korrupsionit dhe të problematikave që ka, të mos funksionimit parlamentit, nuk ka, si që ka në Shqipëri, ku digjen karrike, digjen letra, hidhen shashka, përshka këtë asaj që ka është vërtetuar që zgjedhjet e datës 25 prill të 2021-shit janë të vjedhur, janë të masakruar. Problemi qëndron që opozita nuk analizoi vjedhjen e votave, po u shpërbë. Nëse opozita do ishte e bashkuar, Shqipëria du të shkonte dhe e para në zgjedhjet parakoshme. Ashtu si që po ndodhë në Serbi. Analiza bëhet e tillë që kur një qeveri e rrit korrupsionin, rrit problematikat, intensifikon dhunën kundër opozitës, nuk i jep të drejtën për krijimin e komisioneve të hetimit parlamentar, etj., opozita duhet bashkuar. Në Shqipëri ka ndodhur kundërta. Pra ngjarjet
element të instalimit të një sistemi totalitar në Shqipëri, si që sinon të bëj kryeministri Rama dhe qeveria e majtë, opozita nuk i përgjigjet më unifikimin e saj dhe kundërvënjen në gjitha format, në parlament, në rrugë. E qartë, po me që hoqet paralele me Kosovën, edhe nëse shkon në zilet parakosh me Shqipëria, çfarë ndryshon me këtë situatë në cilën ndodhet Shiko, opozita? Shiko, unë do të tregoj unë se çfarë ndodh. Çfarë do të ndodh, nuk mundet, kur nuk mundet, nëse në, gjithmonë nëse do të reagoj perëndimi ashtu si që reagoj në Serbi. Pra, elementet e blerjes votës me fondet dhe me parat e rindërtimit në 2021 kanë qenë të hapura sidomos në Durrës. Se kanë shkuar zarfet shtëpi në shtëpi, pa u dëmtuar shtëpia për tërmetin. Pra, vënë në dispozicion e administratës publike, në dispozicion të zgjedhjeve, a ka ndonjë shqiptar që nuk e din që zëvendës kryeministri e Shqipërisë i bëri dhe katundarët tuaja, plakat e matit, i nxorin dhe në përrrug duke kërcyer. E zgjodhën, dolën me dëshirë, Jo. Nuk i punën presion që të kërcej. S'është e vërtet, nuk është e vërtet. Të gjithë administrata e Ministrisë Transporteve, të gjithë drejtorit, të gjithë sistemi, të gjithë rjeti i qeverisë, unë i këm parë vetë, nuk ka nevojtë mi thotë kush. Absolutisht duke filluar nga ministria, gjithë drejtorat e përgjithshëm të Ministrisë Transporteve dhe të Energjetikës, të gjithë i ke pas në Klos, në Bulqiz, në Peshkopi, në Mat, të gjithë pa përjashtim. Me gjithë administratën e varësisë, ka filmime për këtë problem, ka filmime pa mas, pra është provuar se atje janë shpërndar lek, është paguar lek. E kuptoni tani, e dini kush është bërë kryetare e bashkisë në Bulqiz? Është bërë ajo që vllain e vetë e vuri administrator dhe e qoi të prodhoi pasaporta, dokumenta për pasaporta si shtetas bulgar, që u arrestua para 5 ditësh. 5 ditë para vitri u arrestua asaj mjeshtrit, kryetares bashkisë Bulqiz, u arrestua vllai. Pra, a e kupton kush ka? Gjithkush mendon se si mundet filanja të bëhet kryetare bashkie. Pra e din të gjithë, por problemi është që po të caktoj Partia Socialiste dhe po vuri këtë makinerinë e shtetit duke filluar nga ministria dhe gjithë drejtori. Edhe nëse qëndrojnë këto, ju e dini nga anë tjetër zoti Premçi që opozita nuk ishte një alternativë. Në disa prej njësive ishte në përplasje kandidatësh, në të tjerat ishin në logon e Ilirmetës. Jam plotësisht dakord. Koalicioni për emrin e Ilirmetës. E pranuam që nuk ka një opozitë që të frymëzon dhe nuk ka një opozitë që të ofron shpresë dhe të ofron alternative. Unë e thash që në fillim, në Shqipëri ndodha ajo që nuk ndodhë në Balkan. Pra, gjithkun unifikohet opozita për t'ju kundërvën pushtetit. Në Shqipëri nuk ndodhë, po zhvillimet e Berishës a do të ndikojnë në një bashkim, në një farë mënyre të opozitës, të demokratëve? Shiko, pikërisht për këtë arsye. Tre grupime, mund të themi. Pikërisht për këtë arsye. Fakti se deri ku shkon regjimi, dhe shkon deri në izolimin e kryetarit opozitës, ish kryeministit dhe presidentit të Shqipërisë për çështje që nuk provojnë fajsinë. Është i dyshuar, po gjithsesi, nëse zoti Prisha do të respektonte vendimin e parë të gjykatës, nuk do të ishim sot duke diskutuar arrestin në shtëpi. Dëgjoj. Si problemi i Berishës janë të dyshuar të gjithë ministrët, gjithë kabineti i Ramës. Përfshi dhe Ramën që ka firmosur 117, kështu falni, 17 vendime në një ditë, madje, kryeministri ka vetë deklaruar që unë punoj me një sistem. Dhe kur firmos sistemi, në fund firmos i dhe unë. Është provuar me dëshmi dhe fakte që dy ministrat të kabinetit të Ramës nuk e kanë firmosur sistemin. Pra e kanë kundërshtuar sistemin, këtë dhënja e 8 pikshit të kualifikimit të kompanisë e inceneratorve, dhe Rama ka firmos për te sistemit, në kundërshtim me sistemin, pra në kundërshtim me relacionin e ministrit. Po institucionet e drejtësisë, konkretisht SPAK, nuk e ka parë të arsyeshme që tjetë pjesë e dosjeve të deritanishme? Jo, s'është këshu. Nuk kem dhe, në rast se për një qështje që ka 12 vjetë rasti i Berishës,
ku nuk vërtetohet implikimi drejt për drejt i Berishës në raport me Vendrin. Mbase edhe ka fakte. Ta, ju pa. Nuk besoj se dispononi të gjitha. E kemi lexuar, ne e kemi lexuar komplet. Ajo ka qenë për fazën jo. E kërkuar më pas sigurie. Dhëndri i Sali Berishës ka përfituar 141 metra katror si rezultat i vendimit të qeverisë të firmosur nga Berisha. Por nuk ka fitu vetëm dhëndri, tërçka të tërgonë që ki vendim nuk është bërë vetëm për dhëndri, në është bërë për 300 ish pronar. Këtë e ka deklaruar drejtësia, e ka deklaruar spaku, e ka deklaruar GKK-ja. Pa kjo është e provuar. Problemi që ndronë që Berisha ka firmosur një... Berisha duhet marrë në përgjegjësi penale pse s'va ka kthyer gjithë tokat shqiptarëve, ato ish-pronarët, se sot tokat e ish-pronarëve po i jep për investitorët strategjik qeveria e majt. Madje po ja jep ministres, si rasti i ministres Gjaçka për cilën ka filluar një procedim penal. Dhe burri i Gjaçkës i cili ka marrë po investon 5 milion, 6 milion euro, pa e deklaruar ku i ka marrë, kush i ka marrë. Kjo është një çështje tjetër. Problemi që ndronë, nëse do kemi me të vërtet organet drejtësisre, du t'i kemi për barazi për paraligjit. Në rrasë se shkon Berisha për 121 metrë katror që ja ka favorizu Dhëndrit, du të shkoj edhe Kryeministri Shqipërisë që ja ka favorizuar Gjaçkën, që i ka dhanë investitorin strategjik. Po du të shkoj edhe për 8 pikshin që i ka dhanë një kompanie që nuk egzisto fare, është e pa registruar, dhe ka përfituar vetëm deri në këto momente që po flasim ne të dy, 128 milion euro. Por ka përfituar ajo kompani minimumi 80 milion euro për inceneratorin e Tiranës që nuk ka filluar, nuk egziston material, nuk egziston tull mbi tull, nuk egziston një... Një lamarin nuk ekziston një hekur, i ngritur në kam. Pra, në këtë pikpamje, Kryeministri i Shqipërisë aktuali e ka lexuar relacionin që thot Ministri i Drejtësisë dhe ish-ministrja për parlamentin, atëherë, që ka thënë që nuk ekziston kjo kompani e regjistruar në Shqipëri. Pra, merrte 8 pikshin një kompani që ishte ndërmend që do të regjistroj, do të themeloj, do të krijoj. Pra, kush provohet më letë të vërtetosh se kur është regjistruar në ÇKB? Gjithsesi, këto janë çështje që do të shqyrtohen në themele dhe ne do të shohim. Por, pra, midis çështjes së Berishës dhe çështjes së Ramës dhe çështjes së Bashkisë Tiranës, shqiptarët e kanë kuptuar që drejtësia nuk është e barabartë për të gjithë. Sepse po të ishte e barabartë për të gjithë, shqiptarët duhen të shikojnë të arrestohet një person i cili është në funksion dhe duke e arrestuar apo duke e proceduar penalisht, ndërpritet korrupsioni aktual që vepron mbi taksapagusit shqiptar. E dyta, pse nuk e din spaku që qytetarët shqiptar vetëm për arbitraritetin e Kryeministrit dhe të Kryetarit Bashkisë Tiranës do i paguin begetit 140 milion euro? Edhe këtë se di spaku? Vetëm spaku nuk e din. Se shqiptarët e din. E kemi dëgjuar Kryeministrin që nga gjepat e shqiptarëve dhe nga qeveria shqiptarë nuk dhe paguat asin 100 darë leku. A kanë filluar të paguen të? Biles... Kanë filluar në dhjenin të uaj? Pa tjetër kanë filluar. Bile një piesë ja kanë targuar kontrolit aviacionit civil. E këte e din gjithë. Nëse vim të këzhvillimet edhe ndikimi që do të ketë pikërisht ajo që pëndodhë me Zotin Berisha të kopozita, ju si me ndoni? Qëfar do të ndodhë më tej me demokratët? Pas pak minuta është njoftuar një tjetër protest për para palatit, balkonit të Zotit Berisha, në fundi deli përshëndet nga dritarja. Solidarizimi, shiko, unë nuk e kam parë ndo njëherë, që në fillim, nuk e kam parë ndo njëherë si shpres Berishën. Qëndrimi dhe insistimi i Berishës dhe i gjithë Berishëve nuk garanton qarkullimin e elitave në politik. Ashtu si që ka ndodhur edhe në Kosovë, ashtu si që ka ndodhur edhe në Malëzi, madje ka zëra që në Malëzi, me gjithë se është të bërë e mundur të krijohet qeveria, e re mundet që vitit 2024 do jetë prapë vit zgjedhor, të parakoshme me përsërinë, në Maltëzi. Situata është shumë e keqe, shumë e rëndë. Qytetërisht, zgjedhjet më të vjedhura janë zgjedhjet në Shqipëri. Zgjedhjet më të vjedhura. Qeveria
mandati i tret i qeverisë, thash i qeverisë Rama, është i mbushur me plot skandale në pikpamje të abuzimit me fondet publike. Nuk ka një alternativë nga ana tjetër. Është pavarësisht se nuk ka alternativë, nuk duhet... Në analizën tuaj, pra nëse qëndrojnë të gjitha këto skandale, të gjitha këto problematika, elektorati vazhdon të mbështetë se s'ka alternativë? Jo, nuk e mbështet elektorati për të krijuar 70 plus 1-shin. Nuk e mbështet elektorati. E mbështet paraja, vjedhja, presioni, me grupet kriminale, absolutisht, është provuar ai pun, kurrë në kurrës nuk mund ndodhë. Të gjitha proceset zgjedhore ne kemi pasur probleme, janë evidentuar dhe në raportin e OSBE, jo. Në vitin, po thuaj se kemi pasur asnjë proces zgjedhor të pakontestuar. Në vitin 2013 nuk ka patur kontestim zgjedhjet. Në vitin 2013, në vitin 2009 nuk kanë patur kontestim zgjedhjet. Absolutisht, në këtë lloj mase jo. Në vitin 2005 u ndruan, u bë qarkullimi i pushtetit. Nuk ka patur këtë problem zgjedhor. Nuk ka patur. Kur e dorëzoi pushtetin Fatosana nuk ka patur këto probleme. Kur e ka dorëzuar Sali Berisha në 2013 nuk ka patur këto probleme. Nuk ka pas kundërshti të kësaj natyre. Ka dalë Sali Berisha, ka dhënë dorëheqje. Zgjedhjet që janë vjedhur, që janë masakruar, ka qenë 2017-a që opozita u fut në qadër dhe u kujtu të futej në zgjedhje me si koshi mas djelave që thonë shqiptarët, dhe në vitin 2021 me parat e rindërtimit është bërë masakër zgjedhore. Biles do të tërgoj dhe diqka që ta dish. Problemet e tërmetit nuk ishin qështrira në gjithë Shqiprinë. Po, Durës, po Iran, në gjithë Shqiprinë. Në gjithë Shqiprinë. Investimet maksimale janë bërë në qarkun e Beratit që Lëvizja Socialiste për Integrim të mos merrte mandat. Këtë e di shumë, jam gati të dëshmoj para organeve drejtësisë. Po atje investime publike. Po. Jo. Blerje vote në qarkun e Beratit, në qarkun e Durrësit, në qarkun e Shkodrës. Si janë bler, në çfarë mënyre? Në qarkun e Tiranës. Po e din partia në pushtet si i ka blerë, me zarf, 5 ditë për para se të mbashin zgjedhjet, janë shpërndarë zarfët në gjitha shtëpit për tërmetin. Në qoftë se shtëpit ishin të dëmtuara, ku që të problemi? Dhe du të këtë, ja të të rëgoj unë, kanë qenë në zarf, lekt kanë qenë të mbështjelur me fletën, me modelin e fletës votimit, votoni numërin 8. Janë prova të dërguara në institucionet lizbatuse në Shqipëri. Nuk duan. Unë shpresoj të reagimi i ndërkombëtarëve, si që reaguan tani, si që reaguan gjermanët për zgjedhjet në Serbi, për zgjedhjet në Beograd, du t'ishte bërë këmbona alarmit nga ndërkombëtarët, pse nuk ishin të ndërgjeshëm, ose bëja o diri për 2021-shin në Shqipëri. Sakon nuk ka pasur një reagim të përmasave të tila, do thotë që edhe problematikat nuk kanë qënë në këto nivele. Ishte e gërshëtuar strategia për të shpalur nën grada sa liberishën, pra një person ka që shumë të korruptuar që e hiperbolizuan, dhe ky personi i korruptuar, ka që shumë i korruptuar, unë jam dakord të Berishat hiki nese nga politika, por të trumpetosh nën grada për një korupcion masiv, një për dëmtim të demokracis, një person që pas ka abuzuar, ke një vendim qeverie që pas ka përfituar dhëndri 121 metrë katror, nuk është argument për të shpalur nën grada. Pra, shpalja nën grada ishte investim për të përqarë opozita. Pra, opozita nuk pati ko për të marrë me analizën dhe me kundërshtimin e zgjedhjeve të 25 prillit 2021-shit, por me njëherë u fokusuan të kë shpalja nën grada e Berishës, përjashtimi i Berishës, përqarja e Partisë Demokratike, ndarja në dysh. Këtë e din gjithkush, nuk ka nevoj që të argumentojmë ne. Në këtë periud, mendoni se duhet të tërhiqet Berisha dhe t'i hapet rrugë qarkullimit e elitave, se që thatë më herët, nga në tjetër, do të ndikoj kjoj që pjesa me madhe demokratve të rikthehen pran Partisë Demokratike zyrtare që drejton Basha sot? Shiko, unë e parandjeje që një pjesë e mire demokratëve do të orientohen të kë partia zyrtare, unë nuk jam në gjendje të them që a du t'iki Berisha, sepse Berisha ka deklaruar që nuk largohem nga politika, për mendimin tim rikëthimi i Berishës në politik dhe marja e drejtimit të një pjesët partiz demokratike
është një gabim shumë i rëndë, sepse edhe Berisha edhe Basha e kanë ditur që ndarja e Partisë Demokratike në dy pjesë nuk sjell fitore, i Shërben Edi Ramës, pra të dy liderët e Partisë Demokratike, edhe Berisha dhe Basha, e kanë ditur që po të qahet Partia Demokratike në mes, përfiton Rama, nuk përfiton demokratët. Të vetëdijshëm, po e çonin drejt humbjes Partinë Demokratike, po i çonin drejt humbjes demokratët në dy grupimet? Kjo konsiderohet miopi politike. Miopia politike i patpushtuar në që pas 9 shtatorit të 2021-shit, i pat mbuluar edhe Berishën edhe Bashën. Ishte këndvështrimi më i keq i mundshëm dhe humbën shpresën. Rreth 50% e popullsisë shtodhe pjesën gri të elektoratit, e panë që Partia Demokratike u përqa dhe nuk shikonin shpresë. Modeli dhe formula për të u bashkuar është tepër e vështirë, sepse nuk mund të ketë bashkim pa shkrirje. Duhen shkrirë, dhe kur them duhen shkrirë, duhet që ato që e kanë mbaruar ciklin e politikës duhet të largohen. Ata që e kanë mbaruar ciklin e politikës, qofshin të rritë, qofshin të vjetrit, se ka dhe të rinë që e kanë mbaruar ciklin e politikës, dhe në çdo parti politike, sot ka ardhur momenti që ka plot të rinj, të shkolluar brenda vendit dhe jashtë vendit, që duhet të vinë në kryet politikës, sepse mundet që të ushqen shpresë për shqiptarët. Ata të cilët kanë bërë eksperimente me demokracinë në Shqipëri, nuk janë më alternativë frymëzuese. Dhe për këtë jam i bindur. E shihni ndonjë mundësi që ndodh këtë demokracinë? Por nëse, unë jam i bindur për një gjanë, nëse nesër shkohet në zgjedhje, kështu si qashtë, dhe të futët opozita dhe bashkohet, futën me një kuti, pra me një sigel, si të duen t'ja venë, edhe kështu si qenë të përqarë, Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk merë do të 70+1, sepse shqiptarët jenë të bindur që kjo qeverisje, kjo sistem, kjo rilindje, ka quar në varfëri në ekonomisë shqiptare, ne me të drejt, ndoqa një nga ekspertët më të mirë të financave, profesor Gjepan, i cili tha, pa rëndësi ka që është shtuar buxheti i qeverisë nga 5 në 7 miliardë, pa rëndësi ka se si ndikon tek makroekonomia. Problemi është që nëse nuk mendohet për ekonominë e vogël të shqiptarëve, të cilin e gryen çdo ditë fenomeni i rritjes së çmimeve, ti nuk ke bërë progres, ti ke bërë regres. Dhe me këtë metodë qeverisje, ku nesër do të taksohen edhe shërbimet, edhe avokatia, edhe gjithçka, profesionistët e lirë, nga 13 deri në 25%, ti nuk e qënë në përmirësimin e jetës të varfër, po e qënë në përkeqësim. Pra, unë nuk jam në gjendje ta interpretoj si profesor Selami Gjepa, po kam kuptuar që pak rëndësi ka se sa shko buxheti i qeverisë. Kur buxhetin e qeverisë e merë përsëri qeveria në përmjet rritjes së çmimeve, politikës së çmimit të karburantit, tek e cila përfiton qeveria më shumë, sepse më shumë se gjysma e çmimit është aksiz, tak edhe taksa, pra nuk përfiton qytetari, po nuk përfitoj qytetari, nuk ka përmirësim të kushteve ekonomiko-financiare. Këto prodhojnë destabilitet, këto prodhojnë kriminalitet, këto prodhojnë daljen e grupeve në teren për të grabitur, për të vrarë, për të prerë. U deklarua që sot buqësia është në ditën e halit, pra është viti më i keq, pra viti 2023, në pikpamje të fuqizimit të bizneseve të buqësis. Në një kohë kur Shqipëria mësë shumëti, të ardhurat i ka nga buqësia dhe blegtoria, sepse Shqipëria nuk ka industri të zhvilluara. Pra në këtë këndvështrim, unë nuk jam në gjendje të bëjë analizën ekonomiko-financiare të shtetit, sepse nuk është profesioni im, por si qytetar dhe si intelektual, jam dë gjendje të lexoj argumentin që bën profesorët të nderuar të ekonomisë dhe të financave, të cilët e argumentojnë qartë si rritë buxhetin sa dush, rriti rrogat e administratës shtetit sa të duash ti, po qëse nuk ka ndikim në ekonominë e vogël të familjes, pra do të thotë që ti mund të marrësh rrogën 1 milion lek dhe do të blesh 1 kg vaj 4.000 lek, dhe po ta kishe 500 dhe ta bleshe 2000, a më mirë 500, se sa 1 milion. Zoti Prenqi, shumë kënaqësi t'ju kisha në Breaking. Faleminderit ju. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.